shot me down. Bang, bang. Gati për të parë co-main eventin e natës sot mes Kostas Aslanidis dhe Eri Lala. Besoj do tjetë një ndeshje shpërthyese. Në unë jam këtu në tavolinë e komentit shoqëruar nga Alban Beqiri. Mirëmbrëma Alban. Mirëmbrëma, përshëndetje të gjithë ata që na ndjekin. Si po duket eventi i sotëm? A është Fury Fight Club 1 brenda pritshmërive tua? Fury Fight Club është një nga evenimentet shumë kryesore në eventin ton, pasi nuk është hera parë që zhvillojnë ndeshje të tilla dhe shumë bukura. Është hera disa. Kjo është diçka e mirë për boksierët dhe kickboksierët edhe MMA-s, ato që duan sportin e till. Ju jepet një mundësi për të promovuar, për të ndjekur ato që e kanë pasion. Si ti një nga sportistët me të cilët ne krenohemi, sidomos në sportet marciale dhe në fighting. Mundohem të jap maksimumin dhe suksesit e mia akoma nuk kanë mbaruar. Kam një uri të madhe që i kam turnet në vazhdim si ndeshje profesioniste dhe ndeshjet olimpike. Si unë janë dhe shumë boksier tjerë në vendin tonë që po stërviten. Urojmë që të bëjmë më të mirë, që ta bëjmë krenar vendin tonë. Shohim ndërkohë gotitje shpërthyse mes tyre dy luftëtarëve tani në ring. Të dy boksierat janë luftëtar. Boksieri jon e njoh dhe personalisht, është një boksier që punon fort, është boksier që ka talent, po njëkohësisht edhe punon, dhe kjo është gjë që e simbolizon një sportist e mirë. Sa e vështirë është përgatitesh për një event të tillë nga pikpamja sportive, le të themi, duke qenë se ti ke edhe eksperiencë maksimale në këtë aspekt? Si që kam thënë dhe herë tjera, sportet tona janë një qikë shumë, janë pak më të veçanta, pasi jo gjithë mund durojnë ngrushta, dhe lufta jonë më e madhe përveç ndeshjes është edhe ke pesha, pasi duhet të mbajmë peshën në kontrol, duhet të jemi në formë të luftojmë me peshën që kemi. Kjo është një lodhje shumë e madhe për ne. Pastaj është ndeshja. Shohim ama të dy fighterat të mbajnë goditjet e njëri tjetrit. Vizet leta në këmpë, edhe pesha e tyre trupore i letë i lejon të fluturojnë brenda ringut. Kemi sa sekonda pushim për rikoperimin. Rifillon ndeshja, rikthehen dy në qendër të ringut. Sulmon Eri Lala. Në tapet Aslanidis, duke që ka rëshkitur i kthehet në sulme e me njëherë. Të dy duken shumë luftarak, i njëti luftim. Vjetë sekundet e fundit e roundit par, inside kick nga Aslanidis, outside kick nga Eri Lala në pjesën e këmbëve. Dhe mbaron këtu raundi parë, shojmë skuqjen. Duke që se duhet mbrojnë edhe poshtë apo jo? Po. Dërsa pjesa boksit është ke beli dhe një boksier që mbyllet mirë është vështirë të qajt, vështirë të hilët. Ah!
shohim shkëmbime tani mes të dyve me shpin pas litar dhe shtiri Lala për vazhdojnë sulmoj ku nështarja më mban në qëndrën e ringut lufte ashpër mes të dyve i lidh kokën e Lala i ndan gjyqtari i rikthen për seri në ndeshje. Shkëmbimet mira mes të dyve, kombinimet një pasionshme në trup dhe në kokë në Eri Lala, godet pjesën e brëndshme të këmbëve Aslianidis. Është ndeshë e bukur pasi të dy kundërshtarët edhe godasin edhe mbrohen. Tregojnë të dy dinak. Për pak, kaluam në MMA, një take down i mirë nga Eri Lala, por është një që mund të të penalizoj. Do t'jetë i qetë, jo t'a mori me nervë. Oh, një gjuhë mirë në trup nga të dy. Një tjetër gjuhë mirë në Eri Lala, për shëndon në tapet Aslianidis. Po. Bravo. I ka të dëmtuar atë këmbët. Inside kick nga Aslianidis, Idrisati. Kuaj një një Eri Lala, mbrojt mirë, kundër sulmon gjithashtu. Gjuhë në trup në Aslianidis, gjuhë në trup në Eri Lala, vazhdojnë godas. Një super duel nga të dy, kjo round i dytë spektakolar. Këtë round të rritani dominus është boksire jonë. Bravo. Gjithë në trup. Ishte një apërkut në me qi. Shumë round i mirë për Eri Lalën. Bravo, ishte një kërshe, një kërshe pritur. Bravo. A për kutë. Në ije të bokserit. Gjuaj me Gjuljën dhe shtyje. Gjuaj dhe shtyje. Mos. Shpresojnë mos tjetë dëmtuar e ke gishti këmbës. Jep kohën e ti të rikoperimit gjyqtari. Shpresojnë të jetë dëmtimi letë. E fillon ndeshja me një herë me një goditje në brinjë Eri Lala. Bo, shumë kombinimi bukur. Në mbyllje shumë mirë ati kombinimi me një low kick në këmbë. Vazhdojnë goditje dhe pasërënjës gongut. Fillon me një përqafim dhe spekti. Ky round i tretë. Goditje me gjuhë nga Eri Lala. High kick nga Aslianidis. I rezikshëm në këtë goditje. Rikthehen në qëndër të ringut. Inside low kick nga Aslianidis. Outside kick nga Eri Lala. Bravo. Goditje mirë në trup prej ti. Bravo. Tjetër goditje mirë në trup. Gjuhë i mirë në trup nga Eri Lala. Goditje dhe pastra në trup. Vazhdojnë për plasjet e grushtave të gjojnë në shoshin në Italia. Shumë pik të pastra ga boksirë jo. Alban besoj duhet shumë pun për të përbalur ato goditje në trup. Duhet një stërvitje shumë intensive besoj për pjesën e barkut dhe trungut trupit. Po, e vërtet. Duket që edhe kundërshtari është shumë i përgatitur. Është një luft e ashpre të dyve, por dy randet që po shvillohen, randet që kalohet dhe randet që është tani e ka dominuar boksirëm. Edhe dhe randet e parë për ishte një luft e ashpre të dyve dhe s'po merë e vesh. Dërsa tani e ka dominuar shumë sakë, sidomos në pjesën e grushtit. Kjo ishe goditje bukur e tia. Vazhdojnë t'jap goditje të rëndësishme Eri Lala. Jump një për i ti. I gjojnë brohërimat për Eri Lalën. Në shesh. Kike mirë për ti. Vazhdojnë sulmoj Eri Lala. Komën e kundërshtarit.
goditje e mirë me gjunë, trup, high kick nga Slanidis, as pak i fuqishëm ama. Janë të lodhur të dy. Jemi duke parë minutin e fundit të kësaj super përballje. Një apërkut prapë në ia. Një tjetër. Edhe fashën e pjesën e duarve, nëse e përdorën, tregohet më dominues. High kick i mirë nga Slanidis, duket që por jo i fort, jo i fort. E mirë aton. Bravo. Kjo ishte. Dhjetë sekundet e fundit të raundit të tretë. Super luft, super duel, më i miri i Greqis, më i miri i Shqipëris, zoja dhe zotrinj, këtë ndeshje e fiton Ilni Erilana! Erilana, fituar i kësaj betaje, që është edhe co-main eventi i natës të sotme, një fitore e mrekullueshme për Erin. Është një sportist i perspektivës. Po të punoj fort, do ja arrij sukseset. Është në hapat e durë.